Mendoj që duhet të fokusohemi pak më shumë të punat të gjeneratat e reja, duhet kemi pak, jo vetëm fokus, po duhet edhe të fokusohemi edhe të trajnerët. Mendoj që puna me trajner është roli kryesor i cili duhet merret me prioritet, sepse qelësi i suksesit të gjithë sporti është pikërisht trajneri. Trajneri, edhe në gjithë çka, në çfarë lloj profesioni është një mentor, njëri që ti e shikon edhe për një me, dhe nëse me ta shtin qef, ose me ta gërdit këtë punë me lonë, më kur njëtë mos më marrë me atë sport, ose çfarë do të qoftë. Këto e kemi të argumentume, pikërisht me sportin e judos. 2016 për herë të parë marrin pjesë në lojrat olimpike, Majlinda Kelmendi për herë të parë përfaqëson Kosovën në lojrat olimpike verore edhe fiton medalën olimpike të artë. 2020 Nora Tistria sërisht ja sjellin Kosovës ka një medalje të artë. Pastaj kemi 2024 sërish Distria Krasniqi e merr vendin e dytë në lojrat olimpike edhe kemi një yll të ri që shfaqet në Paris, është Laura Fazliu. Më thonë, 3 herë Kosova merr pjesë në lojrat olimpike, i sjell pikërisht sporti i judës 5 medale olimpike. Artat, të argjendat edhe të bronzat. Edhe fal punës, fal përkushtimit, fal angazhimit të krye trajnerit, krye mjeshtit driton kuka. E kur analizojmë këtë pjesën e medaleve, kemi të pikërisht strategjia e sportit, faktikisht, është dikon mbi 71 medale, shteti Kosovës i ka prej pjesëmarrjes së kampionatit botror, kampionatit evropian, lojra mesdhetare. Mbi 71 medale i kemi. Dhe sfundi e kemi Distria Krasniqin e cila bëhet nën kampione botës në Budapest të Hungarisë. Po gjithashtu edhe Laura Fazliu del e treta në Budapest të Hungarisë. Do thonë një punë që duhet jo vetëm për të duar trukitur, po për të admiruar. Mendoj që modeli më i mirë për gjeneratat e reja, për të ardhmen e sportit, janë pikërisht sporti i judës. Çka kanë këta, po du me të pyet, çka kanë këto vajza? Se e kanë faktorin X. Janë persona, po besoj që ti e din mas mirë se qysh me dallu një sportist, që është i disciplinum, në gjithë çka. Çka kanë këto vajza? A kanë diçka që dikush nështë që është qasaj rrugë, nështë nuk e ka që atë faktorin X që e kanë vajzat? Në shumë faktorë që ndikojnë dhe rezultatit dhe të suksesi, po prioriteti është disiplina, përkushtimi maksimal, përkraja familjare, përkraja institucionale edhe qelësi suksesit të trajnerit.